7 shikoj. E kam numër të preferuar. Kush mendon se është Se në ditën e 77, Gertës i ra Pandora. Dhe unë e kisha parë shtatën. Dëgjo, po kush mendon ti që do jetë në... Gjitha, nuk ndrohesh para në finale. Në finale kush mendon që do të jetë nga në këto? A, nuk do ketë finale sivjet. Nuk do ketë, do Gerta. E ka fituar Gerta. E ka fitu që tani. Jo, e ka fituar vjet. E ka fituar, po fut sivjet. Dëgjo, se Gerta, Gerta e ka rrugën e shtruar. E ka rrugën e shtruar. Po. Njëherë e mban me kaldrëm, njëherë e mban me range. Me range. Të përdor range. Duhet range për Po ky, po për Gjestin çfarë mendimi keni? Ai na bën për të qeshur shumë. Jo, ai është shumë mirë. Do të ishte më mirë. Po të mos ishte kaq keq. Nuk e kuptojmë shumicën e rasteve, po qeshim. Atë djalë, gjithmonë më duhen titra. Ne qeshim, ama qeshim. Po qeshni, ha? Na kemi mësuar vetë të reja, na bën për të qeshur, vetë na bën. U krysh do se. Ta kemi mësuar kosovisht. Po. Ta kam dridh. Ta kam dridh. Ta kam dridh. Kur thot ta kam dridh, Landa, ti që je nga Braka, me këtë të dridhmen, çfarë nënkupton? Ne në Brakë. E kemi ndryshe. Kemi lloje të dridhmesh. Çfarë janë ato dridhme që keni ju? Ne kemi të dridhme të ndryshme. Fillojmë. Dridhme, normale. Pastaj kemi dridhme gjestore. Gjestore, që është? Ngren pak këmbët sipër, ngren të pasme. Edhe është në vëmë. Kthehesh prapë, ta kam dridh. Po. Ajo është më e bukura. Po. Është finish move. Po. Po. Nesër kem lëm orar prapë, po do.